A kishit me vdek për Kosovën. Gjithësisht, edhe në vështirën më të madhe. Më është ajo trashëgimia së jetës. Ishte fillimi i vjeshtës së vitit 1998. Në zemrët e martësisë së Kosovës, Brigada 114 e ushtrisë shkrimtare e udhëhequr nga komandanti Fëmijë Ladrovci po përgatitej për një betejë të ashpër. Ajri ishte i freskët, ndërsa tensioni ndjehej. Ushtarët po përgatiteshin armët dhe po ndërtonin istikamet e fortifikuara në një vijë të gjatë rreth 1 kilometër. Ata qëndruan përballë forcave serbe për 7 orë të plota, edhe pasi u vra komandanti i tyre. Edhe pse kanë kaluar 25 vite nga betejë, gjurmët e luftës ende gjenden këtu, të cilat i tregojnë 7 ushtarët e OÇK-s që ishin pjesë e betejës shtatorëshe. Notën kritike për cilën po flas, me 22 shtatorë, unë kam qenë ndrimin e natës. Edhe gjatë asaj kohe, dikur mas mesit natës, kanë fillu më ndëgju shumë zhurma edhe shumë zhurma të automjetëve të rona. Kemi kontaktue me pikin e cila ka qenë me ushtarë të OÇK-s në Kosmaq, dikur në rreth orës 6, ka orë ndrimi tjetër. Detyren ja kom dërzu, ose thjesht e kemi raportu edhe e kemi lanë pikin në durë të ushtarëve tjerë të cilëve ju ka prije Shaban Berisha, me grupin e shokëve që kanë pas me marrë ndrimin gjatë ditës. Mas pak minuta që kemi shkuar në shtëpi, kanë njoftuar se forcat janë drejtuar te minjera edhe janë duke bërë msimje në drejtim Çiçavicës. Duke vëzhguar me një shnepesh që kishë shumë dërbin shumë të mirë, vretëm se pjesën e quajtur bazenat e Furnikullit, i vretëm që tri tenka janë duke ardhur, edhe në atë moment morëm vendim, unë u ka shokët të tjerë që të kthejmë në istikome dhe të tregojnë në shokëve që ishin në istikome dhe të lejmërojmë edhe komandantin Fëmijë Ladrovcin se forësat sërbe fillun të dalin nga Furnikulli. Në atë moment jemi njësë prej këtujt edhe jemi këtu në bazë. Bazën e kemi dikon 50 metra prej këtujt, ku e kemi pas kanalin prej këtujt e deri të baza ku e kemi pas. Aty rrëth orës 8 kanë fillu lufta dhe i kemi fillu me o përbolur dhe tëtë me tongëse, autoblinda dhe me komësorë. Dhe tëtë e ka qenë një misullë më forë, shumë i forë të aserba, mirë po, ushtria jonë ka qenë e gashme dhe ka qenë aq entuziasme për liri a vdekje. Pas i kanë fillu ato luftimet, kanë fillu të inkat me ordhe dhe të pika ku i kemë thonë na të mërtoja. Kur ka gju, nuk e di sa kush ka gju, po kur ka shkrep mërtoja ju në drejtim të inkau, bas i fi, unë ka thonë me dollë pej gradine me ordhe të Josha, me pseudonimin Sabit Ladrupsi që atash, edhe me thonë që mos me gju deri sa të afruhen të inkat shumë nga. Ata ishin njerëz të zakonshëm që kishin lënë prapa familjet, shtëpi dhe jetet e tyre për të luftuar për liridhjen e pavarësisë së Kosovës. Për shtatorë të gjata dhe të lodhshme, ata qëndruan të palëkundur përballë sulmeve të pandërprerë të forcave serbe. Aty, fëmia na ka thonë se ka orë dita jonë, kjo ka qenë fjale e tina ma e mira, edhe motivimi jonë ma i miri. Edhe na ka thonë se djemë sot ka orë dita jonë është për arsye se motivi jonë është me mbrojt venin tonë jo me sulmue, edhe nëse ka dikush drejt luftoj, edhe të motivohet për diçka jemi na, se jemi ka mbrojt venin tonë edhe familjet tona. Ata që kanë orë këtu kanë orë me na pushtu dhe kanë orë me na likvidu. Kjo ka qenë fjale e tina e fundi që është njësë. Plumbat vazhdonin të fluturonin mbi kokat e tyre, por ata qëndronin të palëkundur si një mur i gjallë i mbrojtjes së vendit. Të veshëm në uniforma të thjeshta, por përgatiteshëm për të mbrojtur vendin nga forcat serbe, të cilat po afroheshin nga çdo anë. Ish-ushtari Shaban Berisha përmend edhe betimin që dikur e kishin dhënë për ta mbrojtur vendin deri në vdekje. Si thjeshtari ju thjeshtari të Kosovës.
Betor! E na jem që ta njerë që në betue edhe këna qua më nejtën e dëshmurëve aty në din skajt për që të dhenë për që të këna njëftuve. Në të shkeri këtë betim! Në të shkeri këtë betim! Në të të shkohën! Në të të shkohën! Në ligjët dhe të arsë dhe duftët! Në ligjët dhe të arsë dhe duftët! Dhe në të trotoj! Dhe në të trotoj! Qofi hungur qofi im! Qofi hungur qofi im! Kjo kom pika ma kryesore, ma gjilente që 7 ore gjyrë, gotë 8 ore, u bo bashk luftime. Kena fillu me ushtor, me e kena pos një sanak me bume, me e gjitë siguresat me aftësu bume që ju nukon pa ata kapsulat. Edhe ndërko jena pregadit, jena tërjek mi, po qka më rëndësi, qka ma shumë ti më rëndësi, që kjo pozicion nuk u shkel pejten ka me 22 shtatore heq. Ato kolonat cilat ju nukon që i përmena në fillim ka zehrurja, ato ju në shku në për Dobrosheft, edhe i ka ndollë të shkula të mollit të në Fehmis, edhe pej atje tani edhe uvro Fehmija pej shkullë. Dë më hotë Dobrosheft si që ka bo qklap. Dhe i kom drejtu shokve që në drejtim të kanalit, i kom drejtu të thonë që më sfalni, me dur, se jëm i vërtit, po me dur, edhe i nalë. Kur kom dhe gjuha aty ofer, po flet aji dhe gjuhën e tyre, po dhe miki leo leo, dhe më thonë miki në të majt, majt. Dhe atëherë i kom thonë shokve që me dur, i kom me gjesti, i kom të regu se qërë këtë ofer janë edhe pregatit për gjujtje. Edhe të gjithë për një herë kemi fillu me gjujtë, dhe dikon ka qenë rreth 2 orë për bollja, me 2 orë horkën kohor prej 1 orë gjysmë deri në 2 orë, do thotë për bollja direkte me ta me komsor. Dhe ata s'kan shumë më na mujt, kurse si prej komandës tyre radiolidhje të dëgjojshin, i ju thotë që ju thashë gjuhën serbe se vratjet e maj kumieve ne mozhë da provitë taj të rrezikshëm grupu. Kthenu në unë kështu kështu ja bosha se ju nuk mundi me thy atë grup terrorist. Edhe ka kalu kuha, janë kthy, i kemi kthy, sa që ka qenë, dhe të thëtë, dhe gjatë luftime u ko shumë ofërin, ko në gjujtë me bomba, shumë këtë mi kanë gjujtë bomba. Edhe ta në kanë gjujtë, sa kanë mujtë, mirë po zotin e ka shpetu. Të janë pozicionet ku është zhvillu beteja e 22 shtatorit, jemi këtë në Shavarin, si që përshini këto janë pozicionet ku kemi qenë të pozicionuar, për balë forcave sërbe dhe jemi thirë gjithë ushtarët që kemi pas për pozicion këtë pikë, me mbrojt rrugën mos me kalu këtu. Brapa juve është atje edhe pika ana tjetër e rrugës ku kanë qenë luftetarët tjerë dhe kanali tjetër që ka depërtu përmes rrugës për me ndërprej levizjen e armikut mrapa tek popullata. Dhe këtu si që shini, mundemi pa edhe disa kanale taktike që kemi ndërtu vetë për mbrojtje sa më të sigurt dhe për me mbrojt pjesën tonë ka e kemi pas për detyrë. Jemi dikun rreth 20 pjestarë për afërsisht që kena qenë nga rruga e në kitë drejtim, ku duket kanali i drejt, ku paraprakisht na i kishemi regulue pozicionit se nëse bjen mina hejësin në kanal, kanali është i drejt edhe është rrezik me e me u plagu ose me u vrahe për shkak të minahesa. Edhe kemi qelë kanale në qëtë formë, na jemi pozicionuar duke pritë se qka pëndohë. Janë dëgjue krismat e snajperkes nga Gradina, pozicioni ku ka qenë i vendosën komandant që jonë Femila Drovci. Dhe gjasoj kohë, kërë kemi pa automjetit e rana me kamësor duke arë prapa automjetit në drejtim të rrugës, kjo konmali pak ma pak i dendër, kemi mujtë edhe me vrejtë, na kemi gjuhë në drejtim të rrugës të gjithë. Është mrekullisë se si kena mbijetua për gjithë aty në Menahesa, por fati ka qenë kanale i cilin na kam brojtë që nuk në karanë nështëta në kry. Për ndryshe, nuk ka vend këtë hapsirë që nuk karanë Menahesa. Ata e dinin se serbet kishin avantajën me numra dhe armatem, por kishin diçka që nuk mund të blijej apo fitoj me forcë. Një shpirt të pathyeshëm. Basta të vëndjena këmësu i sakatuva, hej!
Çdo ushtar ishte një mbrojtës i së ardhmes, një kujdestar i shpresës së Kosovës. Kanam. Ata që kanë ardhur këtu kanë ardhur me na pushtu dhe kanë ardhur me na likvidu. Kjo ka qenë fjala e tij në fundi që është nisë. Ta kursej municionin sepse me municion kemi kanë shumë keq, kemi pas nu municion pak. Armatimi ka qenë për secilin pjesëtar çaq sa ka qenë. Çaj armatim gjithë të dimë se kjo çfarë armatimi kemi pas. Kemi pas edhe murtaj, edhe pushkë mitroleze, armatim prej kalloshit e pushkë 20 që, pushkë 10 që, dikush edhe me armatim 20, bomba dora ose granata dora, si do, se cili pjestar ka qenë, mirë po municioni ka qenë i kufizum. Vesh një murtaj 500 që kena pas, ja 2-3 mitroleze e në kanë, edhe krej armë që normale. Me automat vleqes, edhe ndërko ka kërsit murtoja. Edhe në atë moment që ka kërsit murtoja, na e kena shkrep. Krej që kjo pjesë këtë, dhe të 15 veta 20 që ka i nako, kena gjuhë drejtim tonë këtë. Edhe tash ndërko, ju nalë tonë këtë. Ju nalë për fatë mirë tonin. Mirë po, edhe pse ju nalë tonë këtë, ndërko, na të i veshgu, të i gjuhë pandërprej. Edhe ne kishëm edhe problem që municionin e kishëm pak të kufizun, s'kishëm armatim, municion sa dojmë na me gju. Edhe tash ndërku, ju në kthy, një herje për tri herje ju në kthy tenkat i kananol. Kur dikur i kanë lënë tenkat edhe ju në hi ushtria në përmal. Mi gjarë e gjë, më shkej sytë, më kanë shku sytë të ata tërit, se disha që janë shumë tri edhe nuk kam shumë njohëri në luft. Mi Gjaregj, në qatë mërë, dikun 75 vjetë, i ka po të mesin e tyne, të i mësu hernionin. Në qatë kiamet, më shkeshin sy të ta. Mi po, qka u komë rëndësi, na qitu, edhe na gjuhë dhe me bume. Gjatë sësaj kohë, kemi gjuhë shumë. Kemi pësuj se ka fillu edhe municionit me arë në 100 fishek të fundit, ose 50 fishek të fundit. Edhe na kemi rezistu prap këtyne që kanë arë në balë. Ka zgjatë, mujna me thovë, rrës një urde. Rrëthores një ose dytë, ashtë nuk mujnë me përcapu sakt eksakt. Islami, Shabani, edhe kush ka qenë me ta, në pjesën e skajshme të kanalit, ku lidhët me kanalin tjetër, na kanë thonë qëtësi. Qëtësi përshkak se po vrehen forcat serbe që kanë leviz në drejtim të majtë tyne ose në djathë tonin. Dim që mësus islam, kur ju kemi afru edhe kemi vytë për municion, i kemi thonë a ka municion se s'ki shumë ma. Shaban Berisha mi ka afru dy fishek, më ka thotë që ta i kam që ta rruj, për çka du shruj që ta dy i ki. Komandanti u vra rrethorës 12, por ushtarët nuk u dorëzuan. Ata qëndruan për 7 orë në pozicionet e tyre, duke mos lejuar forcat serbe që të hyjnë në këtë pjesë. Plumbat fluturonin e ajrën, ndërsa toka dridhej nga shpërthimet e vazhdueshme. Guzimi dhe vendosmëria e tyre ishin të palodhshme, por dhe sakrificat ishin të mëdha. Zemrat u mbushën me dhimbje, por dhe me një vendosmëri të qelekt. Armët e tyre u bën një me duart e tyre, ndërsa sytë digjeshin nga dëshira për liri. Çdo hap për para, ishte një premtim që lufta do të vazhdonte e që amanet i komandantit do të respektohej. Forca nuk vinte thjesht nga trupi, por nga burimi me i thellë, nga dashuria për atë dheun. Gjuajtjet nuk ndalen për disa orë dhe tentuan disa herë t'i thyenin ushtarët e mbetur në istikame, por nuk ja dalen. Hera të redhë kur kanë orë komësëria, kanë deshtë edhe në kanal më nahinën. Po shumë vizilent edhe i kujdes shumë mësus islam, nëse komandonti islam Karasica, i ndëgjën një zhurmë shumë të mollë shkjet një në vitë nga të se kanë menu që nuk jem në atë pjesë. Për momentin e ndalë krismat, edhe kur i ka bo me duar që heshtë një pak se ka dishka që të, njoni tjetë të jabonë, edhe në sërbesht, i thënë, miki në levo, në levo. Pa e gjithë në mojtë, i thënë, shkjetë shumë nga dalë. Atëherë, jena quë
jena qunën për mi kanal, ishëm 5 vetë aty. Islam Karacica, Shaban Berisha, Selatin Kurmeli, Ukuka, edhe Avni Bujon, këtë jena qunë, kanë kalikatorë, kanë zbrosë aty. Aty unë një gjurme, një gjomë shumë e mojë, me qëse mos andej, unë vetëm shkunën, këm gjithë gjurme shumë të mojë, këm gjithë granotat dore tyne, këm gjithë pjesë aty që shumë në fërësi se ka rabë befasia tyne, kur kem në gjurën. Vaja hera të jetë, kur ka qenë, u kënë ora dikun në 14-30, që ashtu, nësë dhe në vërë 15 kanë zgjotë në luftimet, dhe ka orë dikush, kanë thonë që tërhishnë, se nuk ma, nuk është e junja. Atëherë në dollë për kanolli në tërhjekë. Betaja Brigades 114 në Drenicë mbetet një pjesë e pandashme e historisë e Kosovës dhe një simbol i qendrës dhe lirisë së saj. Në çdo cep të Kosovës së lirë, valon flamuri i një kombe që nuk u dorëzua kurrë. Sakrifica e ushtarëve të Brigades 114 e çmimit të lirisë dhe guximit të atyre që e fituan ata. Ata luftuan jo vetëm për veten e tyre, por për çdo fëmijë që duhej të lindte në një tokë të lirë, për çdo prind që ndërronte një të nesër në Afrikë. Ata u bën komandantë të vetes e tyre, duke u dhëcur me zemrën dhe mendjen e tyre, të bashkuar nga qëllimi vetëm, liria e Kosovës. Në këtë betejë u vran komandanti Femi Ladrovci, Gjev Ladrovci dhe Fatime Hetemi, ndërsa mbetën të plagosur Hazer Berisha, Mohamed Lugani dhe Gjel Ladrovci. Pas betejës së shtatorit, Hazer Berisha kishte marrë pjesë në disa betejat të tjera, i cili me pas ra dëshmor me 30 prill në fuenzimin e Verbovcit.